بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فلندرويم الله جل شأنه وطيب محمد السلامة يضرب محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فميل استيشوبتي جثت يولد سلطة باسوين روبنا تيدين ديت مجكيمت دوك لوتر الله جل شانه وشذنا تي ام بي اس اتولي نيرز وتلت يم نسنيت نبي نامير عليه الصلاة والسلام دي ام بي اس تارت جنيتت ما كان سيم تسبيقيمي ليبرت تجنيتت انو اسمي الله شو تنبي بي اس تار تجنيتت ذا بانور تي يم دوك يسبيقو تسلسيت اجنيتت ذا تششتت شيان مرانا جنيتت مي برافرو ما تراليتيت نتسلي ارشنا اخيرت që kem thonë që nuk ka mundësi ne, sa du që ne i spjegojmë, mundësia jonë me afru realitetin e saj është shumë e pakt, më së thëmë, dhe më thonë, fare heqë përshka këse Allah o Zëvëgjel neve nga ka të regun hadithet këtësi se njëri ju do të ketë gjana që asë në vetë nuk ka mujtë me i mëndu, truni ti, mendja e ti, s'ka mujtë me i perceptu si gjana qëllat Allah o Gjellu Ala ka pregadit për besimtarët mirë, po ne e afrojmë ato që neve në kanë hadithe, sigur se që kanë hadithet që ne do i cekëm nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Njavën e kalum, kem cekë se sot do të lasëm për disa pikat veçanta, e një prej pika është se ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, dhe na e ka të regu neve se si është toka e gjenetit, si është dhe më thonë ajo që hecim banorët e gjenetit në ta, nuk është sigur se toka që ne jetojmë sëtë, nuk është domethënë me problemet që ne i shohim sot tokës, me ndryshimet e saj, me gjembat e saj. Jo, toka e xhenetit është këtë tjetër tokë. Shtroja e saj është këtë tjetër shtroj, ashtu siç ka ardhur në hadith që na transmeton Imam Tirmidhiu Darimiu nga Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu, se pejgamberi alayhis salatu wassalam është pyet për xhenetin, për se si është ndërtu xheneti dhe kem cek ndesën e kaluam se ka thonë se për ndërtesave të saj është se një prej tubave, apo një prej tullave të saj ka me qenë, dhe më thonë, e arit, një e argendin dhe mesin e saj ka me pas, dhe më thonë, parfum, dhe më thonë, nuk ka me qenë prej betonit, ose, si shne e njofën maltherit, mi bojo, në vend saj ka me pas parfum. Pastaj është pyt për rrugë të saj, ka thonë se do t'jen prej stëlive, për i diamantit, argendit, dhe më thonë, ka me pas stëli shumë të shmu me rrugë të gjenetit, kështu janë, nuk janë, dhe më thonë, asfalt, si kërse që ne i njofën ditët e sotit. Pastaj është pyet pejgamberi alayhisalatu wassalam gjithashtu për shtrojen e xhenetit, rrugët e xhenetit dhe shtroja, domethënë sikurse janë qenë në tokë asaj, ka thonë se do të jetë prej shafranit. Prej shafranit. Shafrani është një bimë shumë e mirë, një bimë e cila ka shumë erë të këndshme, është e gjelbërt. Ndërsa një hadith tjetër që është përmend, ka ardhur se pejgamberi alayhisalatu wassalam e ka cilësuar tokën e xhenetit dhe dheun që është në të është të më i bardhë edhe më i imtë se sa mieli. Më i bardhë edhe më i imtë se sa mieli, e cili është, dhe më thanë, parfum. Parfum. Era ti është parfum. Nuk do t'jetë si kështë dhejo që ne njofëm. Që e shkatron njeri unë qëfse rrën to, ose i hanë gjitha gjana që futën e to. Jo, do t'jetë, dhe më thanë, një erë e këndshme, një erë e mirë. Më i bardhë se sa mieli që ne sëtë njofëm. Dërsa, edhe shtroja e ti do t'jetë shafran, lullat të ndryshme, gjelbremi ndryshme, që mendja njeriut nuk ka mund me përceptu. Mendja njeriut nuk mund me përceptu. Ne mundemi me mendu dhe më thonë gjelbrimin më të mirë, lullat më të bukura, parfumin më të bukur, erën më të mirë. Mirë po prap ne jem të mangët nga ajo që ne, inshallah, në që sejmë banor të gjenetit, kem me e pa në ditën e gjykimit kur dalni para Allahu Xhellahu Ala. Kjo është e para. Pika e dytë që do flasmi sot është për lumejt e xhenetit. Allahu Xhalla wa Ala neve na i ka cek në ajetet ndryshme të Kur'anit për lumejt e xhenetit, për anharul janna. Thot Allahu Azza wa Jalla: "Wa bashshiril ladhina amanu wa 'amilus salihat." Allahu Azza wa Jalla thot në këtë ajet të Kur'anit: "Wa bashshiril ladhina amanu." Për gëzoj ti o Muhammed besimtar, të cilët kanë besuar. Wa amilu salihat, edhe kam bo veprat mira, jo veç besimin, me thonë unë kum besu dhe ma tash, dhe me thonë menajt edhe mës me bo vepra, jo, wa amilu salihat, edhe cilët kam bo veprat mira, për qëfar arsye, thëtë Allahu Azogjel, enne lehum gjennatin, të gjrimin të ahdje lënhar,
Se këta njerës kanë me pasë gjenete, kanë me jetu në gjenete dhe Allah të zëvëgjel, në të cilat rjedhin lumej. Në të cilat gjenete kanë me rjedh lumej. Një ajet tjetër thotë Allah të zëvëgjel, ulajke lahum gjennet u adnin të gjrimin të htihimul anhar. Kanë me pasë gjenete të adnit, në të cilat njerësit, dhe më thonë ato gjenete banojnë, nërë këta njerës të cilat banojnë kanë me rjedh lumej. Ne me mendjen tonë, mendojmë që, dhe më thonë, ata lumej rrjedhin sikur se rrjedhja e sodit që është. Allahu alam, do të thonë çfarë manoje ka kur thot Allahu azza xal, nën ato xheneti kanë me rrjedh lumej. Nën ata njerëz se cilët jetojnë kanë me rrjedh lumej. Pastaj vjen një hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që neve na shëron këtë çështje, ku thot se pejgamberi alaihi salatu wasallam ra'a arba'ata anharin yakhruju min asliha. Kur është ngritur në Isra dhe në Isra në Miraj, thot i ka po 4 lumej të cilët kanë dalë prej Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha është pema që pejgamberi alayhisalatu wassalam kur është ngrit në Miraj, ka qenë pema e fundit që nuk ka mujt më me shku pastaj. Thonë, është vendi më i lartë që ka mri një krijesë e Allahut azza wa jall. As Jibril alayhisalam nuk ka mujt me shku më thellë, sesa që ka shku pejgamberi alayhisalatu wassalam. I ka po 4 lumej duke rrjedh. Një, dy lumej thot kanë rrjedh në brendësinë e saj, edhe dy lumej tjerë kanë rrjedh prej saj jashtë. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, nahran dhahiran, dy lumej kanë rrjedh, domethënë dhahiran është po rrjedhja e tyne ku po rrjedh edhe ku po shkon. Thot wa nahran batinan, edhe dy lumej që kanë rrjedh në brendësinë e saj. Thot fa qultu ya Jibril, ma hadhi al-anhar? E ka pyet pejgamberi alayhis salatu wassalam Jibrilin, çka janë ta lumej? Thot Jibril alayhis salam, amma nahran al-batinan fa nahrani fi al-jannah. Se i përket këtyre dy lumejve që rrjedhin në brëndësinë e saj, janë dy lumej në xhenet që shkojnë drejt. Thotë wa amma dhahirani fi an-nili wal-furat. Dërsa dy lumej që rrjedhin, domethënë edhe peshek apo shkojnë janë Nili dhe Eufrati. Nili i sodit edhe Eufrati. Domethënë dy lumej që ne i njohim sot, që janë prej lumejve më të mëdha thuajse në dynjë, edhe prej lumejve shumë zhvilluar, janë domethënë asluha, domethënë ajo esenca e tyre është prej gjenetit. Kështu thot autori. Thot, me qenë se ka në hadith që këta lumej jënë prej Sidretul Muntaha edhe Nili dhe Ofrati, gjithashtu ka në hadith tjetër që edhe këta jënë prej në ditën e gjykimit dhe në ahiret dhe tjenë prej lumeve që dhe të rrjedhin në gjenet. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se Sayhani wa Jayhani wal Furati wa Nil kullu min anhari il jannah. Këta dy që i ka cik Sayhan edhe wa Jayhan që kanë rrjedh mrendësi, i kanë emrat, edhe Nili edhe Ofrati, thot janë prej lumejve të gjenetit. Tash autori e spjegon dhe thot se Nili edhe Ofrati ne i njofëm, janë lumej që ne rrjedhin në tokë, rrjedhin në tokën që ne jetojmë. Thot, ose esenca ty në është prej gjenetit, sikur se që është esenca e njeriut prej gjenetit, esenca e njeriut është në gjenet. Për këtë shkak, ulemaja kërë spjegon që është edhe njeriut, thoj njeriu është esenca e tij është në xhenet, edhe ai në tokë është musafir, është gurbetçar. Gjithmonë malli e merr më kthy te esenca e tij, te vani i tij, te shtëpia e tij e parë. Sikurse që e merr malli gurbetçarin më kthy te familja e vet. Kësaj njeriu duhet më përmallu për xhenet se shtëpia e tij. Është esenca e tij. Kësaj thotë janë edhe këta lumej që ne domethënë sot i shohim dhe pi njerëzia ujë dhe jetojnë shumë krijesa prej tyne. Nëse jo atëherë nëse thot hadithi kështu kuptohet, nëse jo atëherë hadithi është prej çështjeve të gajbit, që ne do të më besojmë top gjithsesi. Është çështja e gajbit, ne kështu e besojmë. Pse? Se Allah azza wa jall ta dhalika al-kitabu la rayba fi. Kjo është libër që s'ka dyshim ta. Hudan lil-muttaqin është të zus për të besimtarët, për njerëzit e devotshëm, alladhina yu'minuna bil-gajb. Cilët kanë besuar në gajb, kanë besuar në shëftën. Na rrok mendja jonë, na rrok mendja jonë, do të më besojmë. Se kështu ka në hadith, kështu ka në ajete, neve në qëfëse mundohemi dhe e kuptojmë mirë, në qëfëse ne nuk e kuptojmë atër në duhet të abesojmë, ashtu si që është, si kurse që ka thanë, edhe kjo autor në këtë liber. Gjithashtu prej lumejve të gjenetit është Kautheri, prej lumejve të gjenetit është Kautheri, inna atajnake el Kauther. Allah Zogjele ka thonë për nga meri sallallari e selam Kautherin. Për Kautherin kemë spjegu më gjënsesht kër është spjegu libri, el qiyamatu el kubra, do të thon pasi që bëhet gjykimi dhe dalin
njerëzit para Allah të zëvëgjel, besimtarë që kojnë të pingamere a.s.w. Dhe pingamere s.a.w. i pretë, do më thonë, të haudi e uji i keutherit është edhe uji i haudit, si pas shumit së lëmohë, do më thonë, rjedhja e keutherit delte të lumi apo të tenda, apenda që është e haudit. Do më thonë, kjo lum është i veçantë për pingamere s.a.w. bardësia të cilit është më e bardë se sa qumshti, edhe shia e ti është më e ëmbël se sa mjalta, dërsa rëra e ti është misk, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Çdo ujë ka rërën e vet, e ka shtratin e vet. Shtrati i ti është prej parfumit, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu, në xhenet janë 4 lumej, nuk janë vetëm këta që i përmendëm, por janë edhe 4 lumej të tjerë që Allahu xhalla wa ala neve na i ka thënë në ajetin e Kur'anit. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, "Mathalu al-jannati allati u'ida al-muttaqin." Al-muttaqun, thot shembulli i xhenetit i lumejve, edhe në xhenetin që Allah azza wa jall jep ka premtuar të devotshmëve është kështu. Allah azza wa jall po bën shembull për xhenetet që jep ka premtuar besimtarëve dhe të devotshmëve. Fiha anharun min ma'in ghayri asin. Thot kanë ato lumej prej ujit që është i pa, domethënë nuk është i ndotur, nuk është i ndotur, uji i pastë. Uji i pastë, domethënë i kfjellët. Thot ka kësi lumej në xhenet. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu. Domthon lumej prej ujit të pastër, origjinal, pa përzierje, sigurisht që ndodh në ditën e sodit, po thot ka edhe lumej prej qumshtit, i cili nuk e ndryshon shijen e tij të parë. Qumshti i cili ne e kemi sot, nëse e merr dhe domthon në momentin që është marr prej kashve, ka një shije dhe një shumë të mirë, ndërsa në qofë se në rrenë në një kohë gjata e ndryshon shijen, e ndryshon të është edhe pamin edhe vjen deri te prishja e tij. Allah azza wajel po thot ka lumej në xhenet prej qumshtit që janë të mirë dhe nuk e ndryshon shijen e tij kurrëherë. Gjithmonë shija e tij është origjinale dhe më e mira. Wa anharu min khamrin ladhatin lish-sharibin. Thotë edhe ka lumej prej venës që është shumë e mirë edhe e ëmbël për ata që e pinë. Kur është fjala për venë, do të thonë që është ven ose pije dese, jo kurse si, në xhenet s'ka pije dese. Allah azza wajel e ka bërë këto për besimtarët, që cilët jo kanë ndaluar në dynjë pse ka qenë pije dese dhe jo ka larguar trunin e tyre. Është ka qenë e dëmshme në ahiret s'është pije dese. Është pije e ëmbël për ata që e pinë dhe e mirë. Wa anharu min asalin musaffa. Ka edhe lumej të mjaltës të pastër të kulluar. Lumej, dhe më thonë, prej mjaltë të kulluar. Kështu ka arë në këtë ajtë të Koranit që Allah Azogjel në i cekë 4 loje të lumejve. Lumej prej ujë të pastër, lumej prej qumshtit, lumej prej venës, edhe lumej prej mjaltës. Dhe sa ka arë në hadith që në transmitën Imam Tirmidhiun në Sahihun e ti, gjithashtu, se pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thonë, inna fil jannati bahru al-asal. Thot në xhenet ka një det që është i më mjalt. Wal bahru al-khamri, edhe një det që është i venës, wa bahru al-laban, edhe ka një det që është i qumshtit, wa bahru al-ma'i, edhe një det që është i ujit, thumma tanshaqu al-anharu ba'd. Për këtyre detnave rrjedhin këta katër lumej që ka thënë Allahu azza wa jalla në ajet. Do nosh një det i më qumsht, një det i më mjalt, një det i më ujë, edhe një deti me ven, prej të cilat det në pastaj i rrjedhin këto lumej që ne i cekëm në ajetin që Allah azza wa jall ne i ka tregu neve në librin e ti. Gjithashtu, është një lum i veçant, i cili quhet barik. Një lum i veçant, i cili quhet barik. Ky lum është për shpirtat e shahidave sa të jetojnë në bërzakh. Si që dini, shuhedat, shahidat nuk e përjetojnë jetën e varezave. Nuk e përjetojnë jetën e varezave. E pejgamberi alayhisalatu wassalam po thotë këtë hadith, e shuhada ala bariq nahrun bi bab al-jannah. Thotë shahidat në jetën e tyre sa janë në varre kanë mjetue tek ky lum i cili gjendet tek dera e xhenetit. Thotë pejgamberi alayhisalatu wassalam fi qubbatin khadra, do të thonë kanë veshët siç ka ardhur, do të thonë me kapela të gjelbërt, vend shumë i bukur, yukhruju alaihim rizquhum min jannah.
thot risku jo vjen prej xhenetit bukraten wa ashiya, në mëngjes edhe në mbrëmje. Do të thon ky lum është tek dera xhenetit enkas për ata shahida që kanë rënë rrugën e Allahut azza wa jall, pa ende pa u bë kiameti dhe pa u futur në xhenet njerëzit. Për shkak se shahidat siç e tham nuk e përjetojnë jetën e varrezave. Allah azza wa jall thot ata janë gjallë, mos mendoni se kanë vdek, tek Allahu azza wa jall ushqehen, tek Allahu azza wa jall ushqehen. Ky lum është në tek dera xhenetit që ka në hadith, të cilën do të thon pin prej ti shpirtat e shahidave të cilët jetojnë tek Allahu xhalla wa ala. Gjithashtu prej pikave që ne do të sekim sot është i cekum lumejt edhe detnat, është radha e krojeve edhe burimeve, ka edhe burime në xhenet, nuk ka vetëm lumej edhe detna, po ka edhe burime, kroje të cilat ne njohim me ujë të mirë dhe të ëmbël, që i ka cek Allahu azza wa jall në Kur'an, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, me të vërtetë thot të devotshmit janë në xhenete, thot wa uyun, edhe në të cilat ka kroje edhe burime ku do të pim prej tyne. Allah azza wa jall thot innal muttaqina fi dhilalin wa uyun, të devotshmit ka me qenë në hije me kroje plot. Pastaj Allah azza wa jall fiha aynani tajriyan, fihima aynani tajriyan, thot Allah azza wa jall për xhenet ka me pas burime të cilat rrjedhin, kroje të cilat rrjedhin, fihima aynani naddakhatan, ka me pas kroje të cilat gufojnë prej tokës, sigurisht lloje të gejzerave në xhenet. Pastaj ulemaja i ndajnë se do të jon dy lloje të krojeve apo të burimeve të cilat do të pinë devotshmit e Allahut azza wa jall, el ebrar, edhe do të pinë el muqarrabun, ata njerëz të cilat janë shumë afër Allahu xhalla wa ala, njerëz do të thonë me imanin më të plot. Thot Allahu azza wa jall inal ebrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, ata të devotshmit el ebrar, njerëz që i kanë respektuar rregullat e Allahut azza wa jall, kanë qenë prej të devotshmeve, yashrabuna min ka'sin, kanë me pi thot prej gotave, thot kana mizajuha kafura, që është i përzim do të thonë me el kafur, ky burime ka emnin El Kafur, është i përzim për juj të këti burimi El Kafur. Dërsa disa djetarë kërë komentojnë këta e thojnë El Kafur është një loj bime që ka erën shumë të mirë që përzijet me ta, dhënë sepse në esencë kjo nuk hadë në dynja, sepse El Kafur është, në që se marmin në aspektin mjekësisë, është një bimi cëla quat Eukaliptus. Eukaliptus është një bimi që quat El Kafur, e cila ka është vaj për dhot, vaj për i saj në banat ndryshme e kështu më radhë. Është të më thonë shia e saj shumë e mirë. Për kështë shkak, disa olemot thonë se është i bime cila për zijet kjo ujë i këti krojit, dërsa disa olemot tjerë thonë jo, El Kafur është burim, është krua në gjenet që ka ujën shumë të mirë edhe nuk pim për i saj përvecë e njerëzit e devat shumë. Thëtë Allah azza wa jall aynan yashrabu biha ibadullah, dërsa ata të cilët e kanë adhuruar Allahun azza wa jalla ka qenë tepër devotshëm, e pinë këtë ujë të këtë krojë pa përzirje, pa asnjë përzirje hiç. Të pastër. Ibadullah yufajjirunaha tafjira, edhe e marrin edhe e bartin me veti edhe shkojnë ju dhon tjerë ashtu siç dojnë ata. E bartin me veti ka dojnë këtë ujë që Allah azza wa jalla ka premtuar tyne. Pastaj ajeti tjetër na vërteton një krua që është et tesnim, thot Allahu azza wa jalla innal abrara lëfi naim, ata të devotshmit të janë në nimetet e Allahut azza wa jall, duke shijuar knatësinë e Allahut azza wa jall në xhenet. Ala al-ara'ik yanzurun, duke u mbështetur në kultushët e tyre dhe shikojnë. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, thot Allahu azza wa jall, në moment që ti i sheh ata e vren lumturinë e tyre, e vren gëzimin e tyre që janë në xhenet. Yusqawna min rahiqil makhtum, thot pin prej venës të pastër, aty në ju shërbehet venë e pastën që ne përmenëm më herët. Khitamuhu misk, fundi së cilës është misk, më thonë shia e fundi soj është parfum misk, shumë e mirë. O fi dhalika faljetenafesil mutenafesun, për këto gjana thot dhe të garojnë ata njerës të cilët jenë duke garu për veprat mira. O mi zegju humin tesnim, edhe përzirja e kësaj vene është me i krojt tesnim. Ulemaja kërë komentojnë këta jetë të Kurani, thëtë kë krua e tesnim e ka ujin edhe pijen më të mirë të banorve të gjenetit. Pijen më të mirë se kësa kjo nuk ka egzistan në gjenet. Pijen më mirë edhe më larta, është loj koktejli,
si ne e shojmë në gjuhën tonë, më i miri që ekziston në xhenet është kjo e tasnim, aynan yashrabu biha al muqarrabun. Është krua thot në cilën pin al muqarrabun, ata njerëzit që janë shumë përpara neve, ashabul yamini wa ashabul shimal, edhe al muqarrabun. Edhe ata të cilët domethënë shumë neve na kanë kaluar me vepra, ndoshta kanë hyrë xhenet pa dhënë llogari fare hiç, i kanë pas të veçantat e tyre, janë ata që pinë këtë në këtë krua, këtë burim në ditën e gjykimit në xhenetin e Allahut Azza wa Jalla. Gjithashtu, prej krujeve që janë në xhenet edhe prej burimeve është es-selsebil. I quajtur es-selsebil. Allahu Azza wa Jalla thot: "Wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila." Ainan fiha tusamma selsebila. Thot janë shërbyer banorët e xhenetit me këtë prej ujit të këtij kroje, që është i përzier me zengjebil ose gjengjefil të sodit, dhe më tha. Zengjebili që ne njëmë është në gjuhën arabë, dërsa gjengjefil është i përdorur në popullin tonë. Ky uj, i këti kroj, i cili është i quajtur selsebila, thët kanë me pi besimtarët prej ti, e cili uj është i përzier me gjengjefil. Andaj, duhet me pas parasysh besimtarit gjdo bim, gjdo ushqim, gjdo kafë që përmenën të Kurani ka të veçantat e veta. Është e veçantë prej tjerave. Çdo bim që përmendet në Kur'an i ka të veçantat e veta. Andaj zengjebili ose gjengjefili është prej bimëve mjekësore sot shumë e rëndësishme. Pirja e saj në mëngjes ka shëron shumë smundje vëllazën. Është pije shumë shëruese. Saqë e ka vlerën thuajse të kimioterapisë. Në ditët e sodit është zengjebili ose gjengjefili që ne njohëm ditë e sotit. E Allah Azza wa Jalla për na i cek neve se ka bërime në xhenet, o njerëz, që ju duni me garu për to, që janë të përzime me zengjebil edhe ju shërbehet banorve të xhenetit. E lusmi Allah Azza wa Jalla me qenë prej atyre cilët i provojnë këto kroje edhe pim prej tyne. Gjithashtu pika tjetër që ne do vlasmi është për ndërtesat e xhenetit apo pallatet cilat do të jenë në xhenet, që ne do mundohemi paktën ato që kanë në hadithë më i përmend, edhe pse do të thonë siç e thash fillim, mendja jonë, shpjegimi jonë është shumë i pak nga ajo që është realitet tek Allahu Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an: "Wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn." Ka thot vend banim për banorët e xhenetit tek Allahu Azza wa Jall. "Wa hum fi al-ghurafati aminun." Banorët e xhenetit do të jenë në dhoma të sigurta. Allahu Azza wa Jall thot: Për çfarë arsye thot, ulaike yujzawna al-ghurfata bima sabaru. Këta njerëz janë shpërblyer me dhoma në xhenet për shkak të sabrit që kanë bërë në dynjë, u yelqauna fiha tahiyatan wa salama. Edhe nuk dëgjojnë në ato dhoma asgjë tjetër përveç përshëndetje dhe selam. Allahu azza wa jalla gjithashtu thot, lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar. Thot për ata të cilët ja kanë pas dronë Allahut subhanahu wa taala dhe kanë pas frikë atij, thot lahum ghurafun min fawqiha ghuraf, kanë dhoma mbi të cilat ka dhoma tjera, mbi të cilat ka dhoma tjera, domthon ndërtesa të larta, tajri min tahtiha al anhar, në të cilat ndërtesa thot rrjedhin lumej. Domthon në këto dhoma, në këto ndërtesa shkojnë lumej të ndryshëm siç e thekom herët. Thot wa'ada Allah, kjo është premtimi i Allahut. Thot, la ju khlifullahu al-mi'ad, Allahu Azza wa Jall nuk i thymë premtimet e ti. Allahu Azza wa Jall nuk i thymë premtimet, ka me pas prej besimtarve që kanë me qenë në dërtesat të larta, në dhoma të cilat ka prap dhoma mbito, prap dhoma mbito, në nëse cilën dhomë do shta do të rjedhë lumej, të ndryshëm, që veç Allahu Azza wa Jall e disë se i ka përgatit ato për kanë, për ata cilët ja kanë pas frikën Allahu Azza wa Jall, për ata cilët kanë punu për këto dit. Gjithashtu, ka në hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batiniha min zahiriha. Në xhenet ka thot dhoma të cilat prej brendësisë saj shifet e jashtme dhe prej të jashtmes shifet komplet e brendshme atyne. Thot a'adda Allahu ta'ala, thot i ka përgatitur Allahu azza jall për këta njerëz. Liman at'ama at'am, për ato i cili ka ushqyer të varfërit. Thot, wa alan al kalam, edhe ai i cili ka fol fjalë të buta, fjalë të mira, e ka kontrollu veten e vet në fjalë, është sjell but, është fol but me njerëz, wa taba as-siyam, edhe ka xhrua
ka agjeru Ramazan ky njeri, ose ka agjeru na file, ka qenë për njerëzve që agjerojnë. Wasalla bil lejli u nasu njam, edhe është falë natën kër njerëzit kanë fjetë. Ta katër kategori njerëzve, thotë Allah Azogjel, kanë mi pas këto dhoma që prej jashtit shifët komplet brëndësia atyne dhe prej mbranit shifët komplet e jashtë me atyne. Dhe më thonë, jën dhoma cilat vetë Allahu Azogjel e dinë se qëfar pregaditje ka bo për në to. Për këta besimtarë që ju shenjë të varfërit, kujdesen për njerin që ka nevoj, për njerin që ka nevoj, kujdesen për ta. Kujdesen që mos velëndu dikon me fjalë, me folë fjalë të buta, me shpërda këtë din të Allah të Azogjel mirën matë mirë që është e mundur. Edhe me agjeru, sepse agjerimi është në bëroj për i zari gjahnamit, por edhe mu falë nga njëhen natën kër njerëzit janë fjetë. Mu i lidhjet fort me Allahun, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, prej palateve në gjenet, ose prej vendbanimeve në gjenet, Allah Azogjel neve na i tregon në surën Rahman, hurun maksuratun fil khiyam. Ka me postat, hyri, syzeza, që do t'jenë në shatorat për besimtarë. El khiyam është shumë si shatorave. Khajme është njëjsë. Mirë po jo shatorat e sodi që ne i njohëm. Sepse ka në hadith se lartësia e saj, ose shatorat e durimit që i shpërndonë, dhe më dhënë, që jetë me qira. Jo, thët lartësia e një shatorit, thët është 60 mile, vlazën. Në një hadith të ka arë 30 mile, lartësia vetëm. Gjëtësia shumë e madhe. Thot ka me pas hyri i syzezan se cilin që është të saj për një besimtar, i cili thot do hecë në përto edhe nuk e shohë njëna tjetër. Më thonë, kjo është të më thonë vendbanimi veçant për besimtar, vendbanimi veçant për besimtar, që ka në hadith. Gjithashtu, ka në hadith që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam një ditë ka qenë duke nëjë në shtëpinë e ti dhe i ka arë Gjebraili a.s. dhe i ka thonë bëni selam Khatijës radiallahu anha. Thot bëni selam për Allahot Azogjel Khatijës, dhe i thot përgëzoja ata me një shtëpinë e gjenet fi kasabin, një shtëpinë e cila është ndërtuar komplet për istolive, për i diamantit, për Khatijën radiallahu anha. Për që farë arsujë, thot la sakhabë fihi wa la nasab, në të cilën shtëpi, thot, asë nuk ka zhurmë, asë zona, po asë nuk do t'jenë, thot, nuk do t'lodhët Khatijë radiallahu anha në kështë shtëpi të punu. Pse? Se Khatijë radiallahu anha, kër i ka arë shpallë e pejgamberit a.s. është lodhë, vëllazën. Është lodhë t'u i po punë të shtëpis, t'u i po bukë pejgamberit a.s. edhe është lodhë prej zonave të njerëzve të ndryshëm, prej zhurmëve që i kanë arë të shpia pejgamberit a.s. e i kanë gjujtë therra, e ja kanë gjujtë derën, e ja kanë trokit derën, e i kanë bërë zhurmë Khatijës, kur s'ka qenë dërshëta në shpipi nga mërë a.s. Allahu Azogjel për i thotë, Gjebraili që ka bëni selam Khatijës, ka hjekë shumë dynjo, me një shtëpi e cila është ndërtumë prej diamanti, prej stëlive ma të shmume që njëri ju mundet me perceptumë, dërsa të ka Allahu Azogjel janë edhe ekstra të ndryshe, në shtëpi e një shtëpi e cila thotë s'ka me pas zhurmë, s'ka me pas poter të dera mo heq, ka me qene qetë shumë, po edhe një shtëpi thot që s'ka mu lodh me i bo pun të shtëpis. Shërptore ka me post. Dhanë, kështë sikone se se Allah Azogjel, më dhoni trekon Khatijë se ti ke bo një pun të madhe, e të kuptu. Ti e meriton se ke bo pun të madhe, i ke dolë në krapi nga merit a.s. i ke duru gjitha poterët, gjitha zhurmat, edhe i kujdes për to, Allah Azogjel ty shpërblen. Me një shtëpi, për gjitha të mirave tjera po, po një shtëpi ekstra e ka. Një vill ekstra e ka Khatijë radhiyallahu anha që e ka cek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith. Gjithashtu, kur pejgamberi alajhi wasallam është ngrit në Miraj, edhe është e ka pa xhenetin, e ka pa Bilalin, e ka pa disa gra prej besimtarve në xhenet, edhe ka pa një pallat shumë të mirë dhe shumë të bukur, shumë të madh. Edhe ka pa domthonjë një grua që është domthonjë duke ruajtur pallat, duke qendruar te dera e pallatit. I ka thoni kunja është këj palatë, atë është i mërë në Khattabit, radiallahu anhu. Për nga vera alisratu e selam, thët, këmë dasht me hy, i thët Amerit. Këmë dasht me hi mrena me këshyr, mi për thët, mu ka kujtu që tja Ameri e shumë gjelazë dhe si më hi mrena. Për në nëhej, për nga vera alisratu, thët, ja Rasul Allah, thët, e flijof shavetën temë, e shpitin temë për ty, thët, pa dhe në mu, thët e gjithë, thët,
edhe në shpallat temi në tërë nore me hia. Dhe me këshyrë se qëfar palati i mirë është, qëfar pregaditje ka ba Allah Azogjel për kanë, për Omer ibn Khattabin radi Allah. Ka dhe më thonë, palate, shtëpia, villat të cilat njëri jo asmendja e ti nuk i ka shku. Dhe thonë asmendja e ti nuk i ka shku. E cila është njëra që ne me pasë sa ma shumë shtëpia në gjenet dhe sa ma shumë palate në gjenet, Një prim njëra është, ku thot pejgamberi alayhis salam, ai cili ndërton një xhami fi sabilillah, Allahu xhalla wa ala kam jamar ndërtu atij një shtëpi në xhenet. Ai cili ndërton një xhami në cilën bëhet ibadet Allahu azza wa jalla dhe nuk i bëhet shirk atij. Ai cili ndërton një xhami li wajhi Allahi azza wa jalla kan hadith, vetëm për hir të fytyrës së Allahu xhalla wa ala, jo për me marrë një xhami edhe me ushit kornameli në dynjë. Edhe me thonë filani e ka ndërtu një gjami, jo, vetëm për hirtë Allahu të zëvëgjel, Allahu kam janë ndërtu ati një shtëpi në gjenet. Gjithashtu ka në hadith, pre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Men salla fil jomi, wa lejleti, ithne ashra rakaten të tawën, aji i cili, thët, në ditë edhe mes mrena një ditë edhe një natë, i falë 12 reqate na file, thët, ben Allahu lehu bejten fil gjenne, Allahu kam janë ndërtu ati një shtëpi në gjenet. A është e ronë, hajde me ndërtu gjamia, nuk kemë mundësi në gjitha krejt me maru edhe ose me ndërtu gjamia. A më cili për i neve nuk kam mundësi mi falë 12-3 qatë na file. Qëla është për qëllim? është për qëllim 2 qatët namazit sa bëhot, në sunet. 2 drekës, ose 4 drekës, 2 pas drekës, 2 takshamit dhe 2 tjatsis, Allah, që toj është për qëllim. Ko është i falë 12-3 qatë na file, në dite, prej suneteve, Të namazit, Allah Azogjel ka me ndërtu një shtëpi në gjenet. Andaj, shikoj e mirë, kur Mustafa gjenetin dhije që, kështu logarit besimtari, kështu e logarit vetën e ti, se ke falë sunetin me një ditë dhije që një shtëpi mango e ki. Kështu e logarit besimtari vetën e ti në këtë dënjo. Me të thonë, dikosh, mëre ti zëtni në që se spunon mërana që shtoj periude, s'ki me pas shumë roga, ose ka më të marë shpia, a thu val, qësh kish me qenë gjendja ju. Kishme mi dhonë zore, me fitue, e me fitu pare, e me ndërtue. Ndërsa, me 12 reqate namaz dhe ki një vilë në gjenet, Allah, ku po do ma lirë dhe. Ku po do ma lirë? Ma lirë s'ka, kur kënë hishë në dynjo, su në gjonë ma lirë. Thonë, metra katëror të na kushton shumë shtrejt, e lere ma ti me 12 reqate me talon t'i kësht një banes, u zë një shpi, harro këtë meselit. Allah azza wajel thot falit 12 recate na file. Po çka është për puna farzit, si ka cekt farzit Allah azza wajel. Se këto janë hala më ndoja. Për farzat hala më ndoja, veç për nafile i ka cekt. Çka do thotë se farzat janë hala më ndoja, ndërtesa hala më ndoja. Shpëblimi jo hala më i madh. Dhe sa ai i cili 12 recate na file i fal, Allahu azza wajel ka më ndërtuar atij një shtëpi në xhenet. Gjithashtu, prej edhe dy pika na kanë mbetë që ne do e përfundojmë. Prej pikave që do të cekmi gjithashtu është se në gjenet nuk ka ditë edhe natë. Nuk ka dil as hanë. Përëndoj dili, kaloj ditë, ata është një ditë tjetër. Jo, ka me pas nur gjithmonë, dritë gjithmonë, nur. Jo dritë prej dilit ose prej hanës, po një nur që Allah Azogjel e dinë se çfarë nuri është ai, kanë me pas besimtarët, dhe e dinë se kur ka kalu dita edhe kur ka arët e tjetra, si që të shekulli Islam Tejmije thëtë, kur del një nur i veçantë që del tek arshi Allahut subhanahu wa taala ose kur t'ju vjen ushqimi aty ashtu siç thot Allahu azza wa jall walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya kam i ardhur ushqimi aty në mëngjes edhe në mbrëmje e ka për qëllim domthon kam ardhur para ditës dhe mas ditës si soi e dallojnë besimtar se kur është dita dhe nata ndërsa ka disa rivajete se mbyllen dyrt e shtëpijave të besimtarve edhe lëshohen perdet e tyre kështu ka ardhur domthon në disa hadithe për ta e vrejnë se ka ardhë koha e pushimit, ka ardhë koha që besimtarët me nejnë në shtëpijat e tyne. Kjo është se i përket se nuk ka ditë edhe natë, nuk ka dilë edhe hanë në gjenet. Gjithashtu, pika e fundit për sot është se besimtarët e ndëgjojnë edhe e shiojnë erë në gjenetit, e cila është erë shumë e mirë, një erë që vetëm një prej hyrijave që stot pejgamberi Esram, alayhis salam me lshubre, vetëm një pjesë Loku të saj, dhe më thonë, në dynja kish me marë era komplet dynjan era e mirë, ndërsa era e gjenetit është erë shumë e madhe, ku largësia e saj është 70 vite, në rivajet jetë 40 vite.
ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam men qatala rajulan min ahli dhimmati lam yajad riha al-jannati wa in rihaha la yujadu min masiratu as-sab'ina 'ama. Thot ai cili e vret një njeri min ahli dhimma, prej njerëzve, prej pabesimtarve që jetojnë në shtetin e muslimanëve pa të drejtë, do thonë një njeri ka pe pabesimtarve që historikisht në islam kanë jetuar do thonë në shtetin e muslimanëve. Nëse dikush do të mbyt ato pa të drejtë, pse? Se besimtarët e kem cek në derset të mëhershme, ata e paguin gjizjen, tatimin që besimtarët halife e muslimanëve me erujt në derën e tyne, me erujt familjen e tyne, me erujt pasurin e tyne. Nëse dikush e vran me pa të drejtë, pe besimtarëve, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ehli dhimme, një dhimi, thot nuk ka me ndëgju erën e gjenetit, edhe pse era e ti, thot, ndëgjohet 70 vite larkësi. Një hadith tjetër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men qatale muahiden, thot ai cili e mbyt një muahid, muahid është jo prej banorve të ati veni ku janë, dhe më thonë muslimant, pe pabesimtarve që ka ven, e ka shpin në shtetin e muslimanve, por është muahid, është njeri që është marrë në mbrojtje prej muslimanve, si kërës që ndodhë me na i punëtor që është prej pabesimtarve, punon në vendet e muslimanve ose në shtetin e muslimanve, edhe është njëri që e ka marrë në mbrojtje shteti ose ka marrë në mbrojtje në i besimtar për punë të ndryshme, a i cili e mbyt këtë njëri pa të drejt, thët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thët lem jeri raihatul jannah, nuk kam ndëgjua erën e gjenetit, wa in raihuha tu gjedun me në mesirat 40 amen, edhe pse thët era e ti thët ndëgjohet largë 40 vite. 40 vite, dhe më thonë, era gjenetit është shumë largë ndëgjohet, edhe njihet, edhe shijohet. Mirë pa i cili i bën këto vepra, nuk kam ndëgju, thët erën e gjenetit. Andaj është shumë më rëndësi që besimtari të ketë parasysh të hadithe. Të ketë parasysh të hadithe. Pse besimtari nuk lejohet me vrahat njeri? Sepse islami s'ka ardhë mi myt njerëz dhe Allah. Islami ka ardhë mi largu njerëzit prej arsires mi fut gjenetëll. Jo me myt dikosh një njeri edhe vetë pse është pa besimtar edhe është në vendin e muslimanve si që ka qenë më herët. Apo ndoshta edhe sot. Për shkak se është pa besimtar edhe vrahet atë. Jo, islami s'të urdhëron kështu vëllai dashëm. Ka kush mirët me këtë punë, jo ti individ. Ka kush mirët me këtë punë. Jo ti si individ, pse është rrezikshmëria që ti mos më dëgjojë në xhenetin. Ose ai cili është marrë në mbrojtje për shkak të punëve që duhet me kryte musliman, për shkak mjekësisë ndoshta që duhet me kryte musliman. Që është e domosdoshme. Del dikush e mbyt, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, s'ka më dëgjuar në xhenet edhe pse ndëgjohet 40 vite lërsi. Të janë disa pika të cilat ne i kemi përgatitur për dersën e sotit, duke lutur Allahun xhalla wa ala që të na mësoj me çan prej banorëve të xhenetit. Duke lutur Allahun xhalla wa ala që këto shpjegime dhe kjo ky mezhles, kjo naj të jetë për neve dëshmitar në ditën e gjykimit, që ne e dojmë xhenetin e Allahut të zotë. Që ne dojmë me çan prej banorëve të xhenetit. Ne dojmë me u largu prej zarit të gjahnamit. E lusë me Allahun Gjalla wa Ala, ashtu si që në ka bashku në këtë mezhlis, në bashkojnë në gjenetin e ti, ja Rabbil Alamin, me pingamert, me dëshmort, me njerëzit e mirë, sa shuqërimi mirë është me këta njerëz të mdhaj, o sallallahu ala nëbina Muhammed, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi Rabbil Alamin.